kemi të gjithve, unë jam një milingon gjigande. Dhe unë ha, milingona. Dhe ata përpijgjen që të kenë kujdes dhe t'jam batin me të t'katër ta. Por ata nuk kanë shanse me këtë gjuhë. Gjuha ime është sakrau i një njeriu. Dhe është embulluar me pështym gjitëse. Kështu që ata nuk kanë shanse. Unë mund të gëlltis mbi 30.000 milingona në ditë duke i kapur me gjuhën time shumë të shpejt. Këtu më duket se ka milingona. Një përgjigje e shishme ju kresa të vogla, por duke pasur një gjuhë shumë të gjatë nuk kam asnjë dhëm që kjo do të thotë që unë nuk mund të kafshoj ushqim, pra jo, nuk mund të kafshoj. Dhe ja pra çfarë bëj? Shikojeni tani ju të gjithë. Unë gëlltis këtu. Gjithsesi, këto janë shumë të shishme për mua. Ne ushqehemi me milingona vetëm për një kohë të shkurtër sepse ne nuk duam t'i shkatërrojmë. Jo, nuk na pëlqen që t'i shkatërrojmë. Përgjigje e mirë, ndërkohë që ha ushqimin tim, milingonat më bëjnë sikur kam pirë ujë. Kjo do të thotë që nuk kam nevojë të pi ujë, sepse për mua uji nuk është për të pirë, është për argëtim. Ne na pëlqen shumë notimi, dhe pas notimit gjithashtu ne na pëlqen që të flem. Ne flem në natyrë të hapur dhe bishnin e përdorim si mbulesë. Ne flem deri në 15 orë në ditë, sepse duke ngrënë vetëm milingona, ne nuk kemi sasi të madhe energjie në trupin tonë. Kjo është e gjitha. Jo, ne nuk e bëjmë. Milingona.